الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Falenderim i kjoftë Allahut vetëm, vetëm atë lusim edhe vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet kjoftëm i Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, shok, familjen e ti të dhenshme, dhe gjithë ata që janë ndjekin në rrugën e ti të renditën e kiametit. Sporju për shnas, me përshëndetjen më të bukur islame, ma te, me cilën pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka marrë vahjin e parë. Unë fjalet e parë të meleku Gjibril që ju drejtu pejgamberit aleyhi islam ishte Esselamu aleykum wa rahmetullahi wa barakatuhu, dhe pas kësaj, ajeti i Kuranit i këtë bismi rabbi këllë dhe i khalak, me përshëndetjen që pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem kur ka ardhë meleku Gjibril me e marrë me një në qjellë, mu me këtë përshëndetje ka përshëndetje. Esselamu aleykum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mu ma të përshëndetje që pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kur ish njëtu në qjellë, në sidër të në të ha, kur Allahu Gjeleshanu i thetë meleku Gjibril, të rejtu ma te për së mundi me ecë, nërsa pejgamberi aleyhi ve sellem e afrën edhe ma afrë veti, dhe aty ku s'ki shkelë, ka me melekut, dhe cile ishte fjala, ishte ajo ma që unë juve për ju drejtohem. Atë fjallë në cilën kena mu përshëndet dhe në gjenet, Esselamu Aleikum wa Rahmetullahi wa Barakatuhu. Pacja edhe mëshira e Zotit qoftë mbi të gjithë ne. Para nesh, kena pas një nimet të nashtë. Kini pa kuja së pekon bikuj një dishka, edhe nuk e mërë vështë, ma thujfje ma thjeshtë, më nohi dhe pak ma thjeshtë, pa qita aty ku dhe medalë, ma thujfje ma thjeshtë, dhe që apën ej, edhe nuk kam e qanë tjetër, vesh me ta vizatu në tabo, edhe ja për një tabo të malë, dhe që e një këtë kam vesh me thonë, atyre mërë vështë, pa një aty delë bra. Kështu ka po Allahu Gjeleshanu më meni, nuk në akalon e nigem, diçka të mëshirë, por në a ka qitu në tabull, në a ka vizatu, është që ka dash me thonë. Dhe që dhe Allah në dërshanë mu? Ishtë qëllë për mujnë e masanë. E ordonan, dhe në fundë, le alë le kumë të të kumë. Po apo në ju obligim që ta inoni këtë mujnë e Ramazanit, por për mas me mjeta ja e ramë për mjetin e pejgamberit a.s. Për mas me thonë ata si a u lodhë me farta patë me shumë uja, edhja, njënë tjetërën, a kemi minosën të plosë për këtë gjënë, në fond të jetit dhe leallë le këmë të tekunë nëse keni mëndë të mënoni. Nësa pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, në një hadith ta, inë në fil gjennet i baben, ju kalu lehu arrian, jetë khullu min humusa imune vela, jetë khullu ma hum, inë hu gajrë hum. Kjo është e izatimi. Thëtë Allahu Gjeleshanu, thëtë pejgamberi a.s. Se në gjennet ishtë një derë me emnin Ar-Riyan. Dhe mrema asaj dere, dhe marë për asaj dere, nuk ka me mujtë me hi as kusht tjetër, përvesh atyune që kanë agjinumën e Ramazanit për hirtë Allahu Gjeleshanu. Qyre, njëri ju, normal, me durë, me kam, shneden antik, trunin në vend, inteligencen si kush kush. Kush ma tepër, kush ma pak, por trunin e ka në vend. E ka obligim mujnë Ramazanit se këta kushti i besën. Po e thëtë Allahu Gjeleshanu hu. Qyre, bane një këtë punë, dhe kur të vi dita atë jam metit, kur rëtë Allahu dalin par Allahu Gjeleshanu hu, dhe në atë moment, kur t'ju mëmojnë kur dhe mira, dhe s'do t'ket nga me hi, nëse e kryni këtë punë për hirtë Allahu Gjeleshanu, do t'jo abaj venin me hi për derës e rejan. Dhe qka? Të hiri ju nuk e merë këtë nimet të Allahu Gjeleshanu. Këtu ka një problem. Nuk mundë më thonë se ishë në regull, nëse e kohem një musliman. Isa Hasan Hussein, Muhammed, pa ma parasysh,
edhe han ditën e Ramazanit, nuk ka një diçka që nuk shkan. Dhe shka, ai i cili ishtë afer atina, që nuk e mërë këtë një metë Allah është shanë hu, në mënyrë të budë duhet ma për kërarë dhe duhet mi thonë, atë hadith që ka më pegamberi sallallahu alaihissalam, la ju aminu ahadukum hatta ju hibbel jahihi ma ju hibbel i nëfse, sa nuk e zhejnë vetën i rahat si musliman, nëse për ty nuk e du, atë qka du për vetin temë. Jam të nëjë unë gjithë ditën e lume, ty për shëti homër, nuk po ta kam lakmi se hanë, por për më dhimi, pëse ti s'pa marë, atë një metë Allahu gjeleshanu hu, që unë jam të jësynu. Nuk e di a marë dhonë, por unë të pakten po asynaj, unë të pakten po bëj mundin për atë punë, ti s'pa të zejë asë një fije, ditë shka nuk shkanë këto, ditë shka këtë pa qartë këto, a i personi cili, pa pikë zorit e bënë këtë gjënë ditën e Ramazanit, ditë shka ka për të dhimë këto, e këtë problem ishtë mirë të azjidhën gjithë bashkë. Këtë problem ishtë mirë t'ja thojnë vlaj vlau. Ishtë mirë t'ja thojnë baba djallin, e mosa ma kështë t'ja thojnë djallin babës, që t'ja punë nuk shkani kështo. Muslimani që ishtë ka ma emën musliman, ishtë mave të dhe projtë të që që eshtë në kundështem, gjana parësore që janë në kundështem në islamën. Kini një, edhe jenë aty dhona të kontributin tonë, me mujtë më mush me anë në gjithve që kur të lejnë një fmi, në ka gjo më një mërë se një fmi e shnash, me anë një eme në bukur. Po qëfar emnëve, po të emnë që kemë pas pejgambert, kemë pas ashat, emnë që të në zgjadhë në bukur, por edhe magazet nuk po nëse por emnë Muhammed, emnë pejgamberi sallallahu alaihi sallam, e banë krimet matë mëdhoj e matë emnë. Pra pak a shumë t'i dalë në zëtë emni tonë, me qka në kemë bajisë parë tonë, e që lusim Allahën që me shanë hu, që gjitha ta t'i shpërtej me gjennet. Në kina, një përparësit më allë një limen të Zotit, që në ka bo Zotit mundshme, me ardhë me e falë këtë namazë bajramit, me shpresë Allahën që me shanë hu, ka me në abon kabul mujën e Ramazanit dhe me shpesë sa Allahu Gjeleshanu hu dhe të në ngezë të shpinë në ibadet që do haptoni përvesh mujët Ramazan ibadet ishte dhe ditë të bajramit t'i kalion në shëqni njëni me tjetërit në shqitëtje se kështo ka bo Allahu Gjeleshanu hu që edhe ata shkruhen në sevapet të Allahu Gjeleshanu hu. Ka pas prej atyne që me ndosh me aprit këtë ditë për s'kanë mujë caktimi i Zotit nuk mundet asë ma heret, asë ma volë, për atërë kërë e thrasa këtu Allahu Gjeleshanu hu. Për ta, lusim Allahu Gjeleshanu hu, që ti keqë shpërblu me gjenet, në kejtë botën, që anë kena da. Ata cilë kënë falë bajramin e vogël, e s'kanë vëgjit në falë në bajramin e matë, Allahu Gjeleshanu hu pa të dhënë gjenetit. Ata cilë, mërë në kësoj kohë e kanë smutë, edhe gjatë mujtë Ramazan, nuk kanë mujtë me inu mujtë Ramazan, për shkak smunjes tyne, lusim Allahu Gjeleshanu hu, bom një duat madhe, që Allahu Gjeleshanu hu të nabin shnet, edhe të bojnë si tjetë, njërë që Allahu Gjeleshanu hu t'ja mundësaj, edhe pëse s'kanë mujtë mërana mujtë Ramazan, këtë se vab të amagin edhe mas mujtë Ramazan. Nuk nërganë Allahu Gjeleshanu asken ma ashtë e sas mundët, nëse s'kanë mujtë mërana mujtë Ramazan, për kanë kemë të smutë i shjalla, ishalla Allahu Gjeleshanu hu në pëshletën edhe i lojnë atë mas mujtë Ramazan. Nërsa, ata të cilë përpitë qefit, nuk e kanë inu mujnë Ramazan, nuk jenë ato për të bëmë malgime, e stakfirullah, ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në Taif, kur ishte pejgamberi alaihi wasallam, tja kanë vitin e dëshprimit, i vdeqë shoqja pejgamberit alaihi wasallam, i vdeqë dhe haxha Ebu Talibi, u mështu rrethi atyne që e përkranin pejgamberin alaihi wasallam, dhe qa, pejgamberi alaihi wasallam tha keka vend thush ashtu në kuptimin vendi namun, vendi zoshën fart. Në realitet ashtu ishte me kja, por shka palërgohën për i Mekes, por shkojnë Taif, në ashtu atje, pa me pas njerës që i kojnë me përkra. Në Taif shkanë si me shku për i shion të breshen, atje kishin organizu fëmin, për mas mjollon fajnë të mudhajve, dhe i kishin qitë dhe përpullazë fëmin, që kur të vinë Mohamed a.s. me e gjujtë me gorë edhe me e qa pejgamberin a.s. Kur hinin mes dy rrugëve pejgamberi a.s.
i që dalë fëmija që të dyja armë të plazëve, edhe grat atyne burave që jetonin në dajt, dhe e qujten pejgamberin a.s. me bërë, e qajten aqe e kosen pejgamberin a.s. Zaqje gjithë këmishër e ishte bënë që, Meleku Gjibril i dëshprum për gjendin e pejgamberit a.s. Kër e bërë gjakosin në këmyrë, gjakësine e kishte fokën e ku Gjibril, të i bërë pa drejta pejgamberit a.s. meke, për i javët e gjakosin në atë njërë, ardhë edhe i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, për këtë keqe që kanë bënë të në dy, ishë në gjendje Allahu Gjeleshanuhu, që këta dy kodër të taifit, të mëllim i herën, këtë popull të kumëtis, të zojmë rëmë, të bëjë livanosti për ta, të shkatërojnë për ta, që tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja, unë jam pejgamberi i mëshirës i rahmetit, dhe unë lësë Zotin i që tyne njerëzve që jenë të imbokesh, i shala të në Zotin i dalin musliman. Dhe doja pejgamberit e islam u po kabul, sa të kësoj dite Taifi është 100% musliman. Dhe që thonë,